400.000 lëndë gjyqësore janë ende në sirtarët e gjykatave të Kosovës të pashqyrtuara. Sistemi i brisht i drejtësisë, sipas juristëve, shprehet më së miri me këtë numër lëndësh që vazhdojnë të grumbullohen çdo ditë pa një shqyrtim korrekt. Mungesa e mbështetjes financiare për sistemin e drejtësisë po cilësohet nga njohës të fushës si një prej arsyeve kryesore të grumbullimit të lëndëve. Në radhë parë është mungesa e mbështetjes financiare nga Kuvendi i Kosovës lidhur me sistemin gjyqësor të Kosovës. Këshilli gjyqësor i Kosovës gjatë raportimit për vitin 2015 ndër të tjera ka deklaruar se ka mungesë të gjyqtarëve pothuajse në të gjitha nivelet e gjykatave. Një anë tjetër është po ashtu edhe mungesa e menaxhimit, planifikimit të duhurtave të Këshillit gjyqësor të Kosovës, duke arsye tjetër për këtë ngecje ka dhënë Këshilli gjyqësor i Kosovës. Zëdhënësja e Këshillit Ajshe Qorraj i ka thënë televizionit në një përgjigje telefonike se numri i vogël i gjyqtarëve është arsyeja kryesore që ka ndikuar që numri i lëndëve të arrijë në 400.000. Ka faktorë të ndryshëm të cilët kanë ndikuar që numri i lëndëve të rritet edhe numri i lëndëve të jetë kaq i lartë për arsye duke filluar nga infrastruktura, grumbullimi i lëndëve pas luftës, numri i vogël i gjyqtarëve e tjerë. Gjykata themelore e Prishtinës konsiderohet si më e ngarkuara me të tilla lëndë. Korrupsioni në gjyqësi, mos efikasiteti, grumbullimi i lëndëve dhe ngadalësimi i reformave janë vetëm disa nga kritikat më të shpeshta që janë bërë sistemit të drejtësisë gjatë vitit 2016 nga organizatat vendore dhe ndërkombëtare. Megjithatë, njohës dhe monitorues të kësaj fushë vlerësojnë se sistemi i gjyqësorit në Kosovë do të vazhdojë të jetë i tillë edhe për një kohë të gjatë. E kjo edhe si mungesë e vullnetit politik për ta përmirësuar këtë sektor.